Të dhënat, shifrat botërore, 1 në 88 fëmijë preket nga çrregullimi i spektrit autik. Gjinia, djemt 4 herë më shumë se vajzat. Shkaqet, kombinimi i ndikimeve gjenetike dhe të ambientit, shkencëtarët ende në kërkim. Prevalenca, rritje 1000% në 40 vitet e fundit. Shqipëria, jo zyrtarisht, shifrat e ngjashme me botën. Ky është profili i autizmit sot, për bindshit që po bëhet i pranishëm në jetët e shumë familjeve. Elda Qelo, mamaja Wendit 6 vjeç, prekur nga autizmi, rrëfen dhimbjen e madhe shpirtërore kur mosoi lajmin dhe si këtë ndjesie gjeneroi në forcë. Momenti i parë shokus, momenti i parë i tmerrshëm mund të them. Gati ti nuk e pranon, gati ti e refuzon dhe fillon ta shohësh fëmijën me një sy ndryshe. Por në atë moment fillon ajo rruga e gjatë dhe në atë moment ti fillon ta njohësh vërtet fëmijën tënd. Unë aty fillova të njihja Wendin dhe aty fillova të kuptoja se çdo ç'ishte autizmi. Specialistja Donika Naqi shpjegon se për të vulosur diagnozën duhet kohë gjatë dhe se shenjat vlerësohen në vazhdimsi. Ky çrregullim është një çrregullim i lindur, domethënë ai shfaqet që në fillim është e vështirë të diagnostikohet që në ditët e para të jetës së fëmijës dhe normalisht kur fillon edhe fjalori nga mosha 8 deri 10 muajsh që fillojnë që flasin, fëmijët mund të paraqisin një profil krejtësisht normal dhe rreth moshës 18 muajsh humbasin disa nga aftësitë, siç janë aftësitë komunikuese, por edhe çrregullimet sjelljes. Mamaja Wendit thotë se sot ndihet shumë më e fuqishme se 4 vjet më parë dhe se shpresat se një ditë Wendi do të jetë e pavarur janë shtuar. Mendova dhe tikja për Wendin. Por në 2009-ën u ndeza i semafori jeshil dhe me iniciativë të zonjës Liri Berisha, që unë marr rastin ta përshëndes, ta përgëzoj, ta falenderoj pafundësisht, filloi fondacioni Fëmijët Shqiptar dhe Wendi është aty. Wendi aktualisht punon me terapinë ABA. Në çdo veprim të saj, në çdo xhest të saj, unë kuptoj që ajo më ndjen, më do afër, komunikon në atë mënyrën e saj me mua. Me pak fjalë më lumturon. Prindrit dhe specialistët apelojnë për vëmendje më të shtuar të nënave ndaj fëmijëve, me qëllim kapi në kohë të shenjave dhe rikuperimin e tyre. Duke u monitoruar procesi i zhvillimit nga specialistë të fushës me metoda standarde bashkëkohore, ata evidentojnë çrregullimin pa etiketuar atë si patologji. Absolutisht në momentin e parë që shohin diçka që nuk shkon, diçka që i shpëton syrit tyre, diçka që fëmijët e tyre i bën ndryshe nga të tjerët, të vrapojnë dhe të diagnostikojnë fëmijët. Sot mundësitë për diagnostikim të hershëm janë shtuar. Qendra rajonale për autizmin në Farg e vlerësuar si ndër më të mirat në rajon, inauguruar disa javë më parë nga Fondacioni Fëmijët Shqiptar, mundson vlerësim, trajtim, por edhe trajnimin e specialistëve të shëndetit publik nga një staf i specializuar me metodat më të fundit amerikane, ndërkohë që shumë shpejt ky model pune do të përhapet në të gjithë vendin nëpërmjet ngritjes së qendrave referente.